Thot Muhamedi alayhi salam, çdo punë te Allahu azza wa jall shpërblehet 10 deri në 700 deri në pakufi. Domethënë, nëse e bani të mirë, 10 fishohet me njëherë, deri në 700 fishohet, ose dhe kalon këta. Kjo është kati i parë, po thojna, për me më kuptu që ka po du me thanë. E të është një katë që në gjitet, këtu është dhe në 700, të është i kati tjetër që qitet për mi 700, e që shkon pa kufi, nuk e dim ku ka kufinin në altë, a dim kush është kanalt, nga dytë të është që po i thamë në për me më kuptu të ma mirë. Thot Muhamedi alayhi salam, ka thonë Allahu azza wa jall, çdo punë e birit e Ademit është për ta. Do më thënë, çdo punë e birit e Ademit që e banë të mirë, është në këtë katin e parë 10 fishohet dhe në 700 fishohet, dhe në pakufi. Ta një fletë për katin e dytë që për thamë për një vlerë tjetër, që wallahu alem sa e ka shpërblimin. Ka thonë Allahu azza wa jall, illa saum, përveç agjerimit, do më thënë. Këtë hinë këtë regulorëm këto, përveç agjerimit. Agjerimi nisë për këto. Nisë për përmi këto, është e veçantë. Ka thonë Allahu azza wa jall, agjerimi është për mua. Do më thënë, vepër që e ka lidh me vetën e tina subhanahu wa ta'ala, e banë robi për mua, thotë Allahu azza wa jall, edhe unë shpërblej për ta. Do më thënë, nisët për këto, e ka përfundimin Allahu alam. Do më thënë, nuk ka melek që shkruan për vlerën e agjerusit. Nëse e bani të mirë, shkruhet vepra jote edhe dihet shpërblimi yt. Spaku parafërsisht, ama atë agjerimi asnjë melek nuk e din shpërblimin tanë se sa më rrinti me agjerimin tanë. Në qoftë se e agjeron një ditë, vlerën e kësaj dite nuk e din përveç se Allahu azza wa jall. Thot Allahu azza wa jall, agjerimi është për mua, edhe unë shpërblej për ta. Do më thënë, shpërblimin prete pe Allahu azza wa jall. Shpërblimin prete pe Rabbul Alamin. Ku ka myshën më të mirë se sa me thonë dikojnë Allahu azza wa jall për një vepër që shpërblimin prete tona. Myshë për ata që agjerojnë çdo ditë, e sidomos në muajin Ramazan. Elusëm Allahun azza wa jall në alitësum.